Shpesher ne i flasim për arkitekturën, edhe këtu në Prizma kemi diskutuar shpesher me mysafir të ndryshëm. Flasim se sa ajo është fleksibile në një qytet, sa ajo na krijon mundësi, çka është hapësira, dilemat mëdhaja sot në dinamikën edhe në zhvillimin e madh qyteteve edhe ku gravitojnë njerëzit shumë. Për me fol për hapsiren, për psikohapsiren, për shëndetin urban, sunt të këtu në Prizme e kam Ardita Byci Jakupi, e cila është profesoresh në Fakultetin e Arkitekturës. Ardita, mirë se erdhën Prizma. Po drejtuar me Ardita, domthonë. Po, pa tjetër, faleminderit, mirë se ju gjeta. Është interesant se ne flasim, domthonë, arkitektura është një temë rëndësishme, jo veç sot, po është që nga kohrat e lashta, bile shpeshere ku shohim një piktur ose një skulptur të shekujve më herët, qindra vjetë më herët, mahni me se si është baja. Mirë po, me ju dhe ta zhvilloj një biset, dhe të tentoj ta zhvilloj një biset që lidhet edhe me aspektin praktik, dhe më thënë, arkitektura dhe njeriu. Dhe më se shpesh herë, si do mos nëse zgaboj dhe socrealizmi ka pas, ku më parë ka qenë arkitektura, pastaj ka orë njeri. Kështu që sot kërkesa është njeriu, pastaj arkitektura ose hapsira. Në ditët e sotit, në kuptimin edhe jo vetëm teorik, po praktik, çka është arkitektura sot? Çka përfaqëson sot ajo? Kur flasim për arkitekturën, vetë thatë që është përfolur edhe kapsun një evolucion gogja të theksuar, sidomos në periudat të ndryshme kohore, ma jape një ide, ndoshta me e fillu me një thanje të Nietzsche's, kur aje përshkruan arkitekturën si një element të cilën njeriu e konsideron si një element krenarie dhe një fuqie njerëzore mbi gravitetin, thjesht, apo si një dëshirë për të sunduar. Në fakt, sot arkitektura, sidomos në mjedisin ku ne po jetojmë, po më duket që e ka fituar një rol tjetër. Në fakt, arkitektura është duke na mbisunduar neve. Pse po mendon ashtu? Sepse e kemi pa që jemi duke jetuar në një mjedis i cili si rezultati ndryshimeve të ndryshme, qofshin ato shoqërore, qofshin ato ekonomike apo politike, e sidomos duke marrë parasysh që kemi qenë një dhe ende jemi një vend në tranzicion, ka pas ndryshime të mëdha. Duke fillu për shambull prej me qenë se unë jam faktikisht e përfaqësoj planifikimin urban, duke filluar nga planifikimi urban, për ndoshta për shambull më së thjeshti është nëse fillojmë prej një fenomeni të cilën e kemi pas me njëherë pas luftës që ka qenë migrimi fshat qytet, i cili ka rezultu në një rritje të madhe, të shpejt faktikisht të popullsisë, mbi një infrastrukturë ekzistuese e cila nuk ka mujt me e përballum. Pastaj ka është tranzicioni... Shka këtën që kë gravitimi madh i qyteteve pas luftës si që përmendët, njerëzit që vim prej fshatrave, njerëzit që janë mësu me jetu në hapsira matë mëdha, dhe tash në qytet, hapsira është shumë e ngushtë. Me e kufizuar, po. Me e kufizuar. Natyrisht, çka shkakton? Spari e shkakton një kaos, jo vetëm në aspektin për shembull të infrastrukturës teknike, shkakton faktikisht nevojiten hapësira tjera për cilëse, për pos banimit, nëse konsiderojmë që banimi është siguruar. Hapësirat për cilëse të banimit janë ato të cilat e pasurojnë jetën tonë, si që janë për shembull hapësirat e lira, por edhe hapësirat faktikisht për mbajtje tjera të cilat janë të domosdoshme si ato arsimore, shëndetësore të tjera.
Për shembull, po nisemi prej arsimit, nëse i marrim për bazë standardet edhe normat e planifikimit, ne kemi mungesë të madhe të institucioneve parashkollore. Kjo, për shembull, kjo është një ndër problemet të cilat dominojnë sidomos në kryeqytetin tonë, do më thonë në Prishtinë, për deri sa qytetet tjera me gjitha të kanë një farë, kanë pasur paka shumë ndërtesat e tila, por se nuk kanë pas atë rritje më të madhe të popullsisë e cila e kërkon sigurimin e këtyre hapsirave. A mundja me folë për të bukurën dhe për të shëmtumën në arkitekturë? Për me folë për të bukurën dhe të shëmtumën, nevojiten ndoshta shumë emisione, sepse vetë ideja... Për atë minuta sa i kemë? Po, natyrisht. Shqo, e bukura, për me folë për të bukurën dhe të shëmtumën në arkitekturë, është vështirë, sepse është mjaftë komplekse dhe kërkon një, si themi, një perceptim ose një të kuptuar të asaj se si individi varësish prej prapavis kulturore, varësish prej faktorit historik edhe vetë ati personal, e përcakton një arkitektur të bukur ose të shëmtuar. Këto mëse miri munde me ilustru për mes një reot, për mes një personi. Ne, për shambull, mund të na duket një person shumë i bukur, mirë po për dikën tjetër mund të jetë i shëmtuar. Edhe kjo ndoshta është një... Edhe këtu është, po natyrisht është relative, sepse është subjektive. Do më thonë, për ta përcaktuar të bukuren, është vështirë për shkak natyres subjektive të të përceptuar i tonë. Nëse dikush për jashtë, për perspektive zogut, ose dhe të ufutën të eshe Kosovën, qytetet e Kosovës, që shënë të organizume, që... Ka shkojnë, a shkojnë ka e bukra, ka shëmtuara? Unë, në fakt, ndoshta dhe për nga natyra, jam pak më optimiste dhe tentoj me i pa gjërat pozitive, unë shoh edhe gjërat të mira. Ne kemi edhe arkitekturë të mirë, natyrisht, e kemi edhe të kundër të nësaj. Për ta përcaktua të, ka shumë elemente. Për shambull, Qëka janë disa kryesore, 3-4 kryesore? Këto janë si pas meje, sepse ka shkollat të ndryshme estetike, ka fushat të ndryshme që e studiojnë këtë aspekt. Për mu, po tash së pari duhet me pas parasysh shien, shia ju e dini është personale, dhe më thonë, varsish prej perceptimi tonë, ne mund të përcaktojmë nëse një arkitektur është të bukur apo e shëmtuar. Element tjetër që është mjaftë të rëndësishëm është ato që e përmenda, apropa via kulturore dhe historike. Për shambull, nëse ndoshta për me tregu më thjesht, nëse një arkitektur tradicionale në një vend konsiderohet e bukur, një arkitektur pashkohore mund të jetë dizonante, mund të këtë efekt tjetër. Për mua që ka është e rëndësishme, një element shumë i rëndësishme është konteksti. Nëse një ndërtes është e ka respektuar e rrethinën e saj, për mua jo është arkitekturë e bukur. Dë më thonë, ka he bukur është kënë dhe qështja e funksionalitetit saj? Pa tjetër, për shambull, shumë njerëz e përcaktojnë një arkitekturë të bukur nëse ajo është funksionale. Nësa ajo, për shambull, i ka plotësu kërkesat të përdoruesve të saj. Njëjtë është, po e lidhi prapo, a marrë analogjinë e njëriut. Për neve, ndoshta një njëri i cili estetikisht nuk duket mirë, nuk duket mirë në kuptimin e atyre normave dhe standardeve shoqnore që e kam përcaktu një figur të bukur, ne për shkakt ndoshta të karakterit, për shkakt ndonja cilësie tjetër, na duket i bukur. Dhe më thënë, këtë nëse e ndërlidhim me arkitektur, ka të bëjë, dhe më thënë, me funksionin. Pastaj, përcaktimi i së bukurës dhe të shëmtuarës lidhet edhe me ndryshimet në kohë. Ju e dini, për shambull, tash, kemi arritje të mëdha teknologjike. Me këtë teknologji edhe ka ndru edhe mardhënja e jonë me teknologjin. Kur ndronë mardhënja jonë me teknologjin, natyrisht krijohet edhe një rend i ri. E ajë rëndiri reflektohet edhe në arkitektur, edhe në urbanizëm.
Domethënë ka shumë elemente. A ka rregullim të tillë arkitektonik qyteteve që duket çështu? Unë në momentin kur e pash këtë fotografi, ma kujtove konceptin e psikohapsire, se përmende edhe në fillim, është ndoshta më rëndë, kjo është edhe faktikisht ajo piknisja, ose nëse mund të them ai fokusi im gjatë këti, gjatë saj përvoje time profesionale, sepse për mua ka qenë shumë rëndësishme relacioni në mes të njeriu dhe mjedisit. Ju sundi keni botu dhe një liber, rrëth kësaj teme. Po, në fakt unë jam interesuar tek dizajni shqisor dhe ndijor. E tash, kjo fotografi automatikisht ma jep me kuptu që, ose ndoshta me e përkthy në kontekst të psikohapsirës, e tregon se si ndërvepron një mjedis i caktuar, si që është ky, që po e shohim, me ndjenjat, ose si reagojmë ne ndaj këtij mjedisi. Psikohapsira, në fakt, i referohet, ose nëse dojmë të analizojmë një vend, në bazë të këtij koncepti, i bie që ne ti analizojmë karakteristika, si që janë, për shambull, dizajni, ndriçimi, tekstura, dhe si ato ndikojnë në ndjenjat edhe emocionet tona. Një hapsir, për shambull, kjo më varët prej prapo e ceki perceptimin, këndvështrimet që i kemi dhe mënyrën se si e shohim botën. Për shambull, për dikënd, mundet me qenë hapsirat e ngushta, nuk e japim, për shambull, atë ndjenjen e ankthit për dikënd-dikënd. Për dikënd-dikënd e jep. Ose hapsirat e hapura, dhe më thënë që janë të ndryquara mirë. Agorofobia, klaustrofobia. Agorofobia dhe klaustrofobia. Ne, për shambull, në arkitektur, studentët në arkitektur, kërë i mësojnë principet bazë, për shambull, mësojnë se si nëse, për shambull, një hapsir është të ngusht, mësojnë se si përmes iluzioneve optike të ndikojnë dhe të na krijojnë një hapsir e cila na jep përshtypjen që nuk është të ngusht. E kjo është pikërisht, kjo fotografi e tregon këtë relacion. Në konkrete, qytetet në Kosovë, Prishtina, qytetet e Mdhaja, po e përjashtuim Prizrenin ende, dhe më thonë që Kosova në përgjësi, dhe më thonë me qytetet që i ka, në aspektin psikik, qëfar bardh të njëri ju i Kosovës që qarkullon, që i graviton këto qytete? Aspekti psikik. Një qytetë, dizajni i së cilës i hapsirave publike, do më thonë po foli edhe në nivel urban, por edhe në nivel arkitekturor. Do më thonë një dizajn i cili, për shambull, nuk merë parasysh levizje të lirë, nuk merë parasysh aspektet e orientimit, sepse ne themi që një lagje ose një tërsi e caktuar brenda një qyteti ka orientim të mirë ose është i lexueshëm. Në momentin kur ai nuk është i lexueshëm ose ndërtesat të cilat janë vendosur atë nuk qëndrojnë në proporcion të mirë dhe e krijojnë një ndjenjë ose inkurajojnë, për shembull, inkurajojnë krimin ose, për shembull, krijojnë stres. Ato automatikisht ndikojnë në stres, në rritje të stresit dhe të ankthit. A mund të ndalosh të hapësira në depresion? Po qysh jo. Rregullimi i një qyteti me... Po si jo, për shambull, mungesa e gjendimit... A jemë në një shoqëni depresive edhe për shkak të rregullimit urbanistik dhe arkitektonik? Nëse kisha me ju përmend të gjithë treguesit të cilët ndikojnë në shëndetin tonë, jo vetëm fizik, por edhe emocional, mendor, psikologjik, atëherë kishit me pa që kemi me hartu një listë të sëmundjeve. E përmendet depresionin, po, për shembull, po e marë hapsira të gjelbërta. Mungesa e hapsirave të gjelbërta, po foli njëherë në nivel të qytetit, pastaj në nivel të ndërtesës. Mungesa hapsirave të gjelbërta në qytet, për pos që ndikon në rritjen e mundësisë të sëmundjeve kardiovaskulare,
dhe të rritjes së obezitetit, ai gjithashtu ndikon edhe në depresion. Një arkitektur e cila nuk merë parasysh elementin e gjelbërt, nuk merë parasysh bimësin, ujin, dhe nuk inkuadron, për shambull, pamje të bukura që gjende njashtë brenda në arkitektur, automatikisht, të më thonë, jemi drejt depresionit. Në momentin që ju po flisni negacionit, që ka nuk ka, atëhere, kur i paramendon qytetet tona, vrenë që mungojnë këto. Unë vetëm po... Ajo që nuk po mungën është smundja. Unë ashtë edhe... Na kemi pakës si... ndoshtë edhe si... A mësot një me të shëmtunën. Për shembul është një shkrimtar Gjergj Shtajneri, thot që kur njeri ju fillon me e këqyrë të shëmtunën gjatë, fillon të ne shëmtunja me të këqyrë ty. E dyqysh, ne si kur me të shëmtunën bashkjetojmë kështu pa e vramendjet. Kjo është ngjajshëm si kur ato që e them unë, nëse jemi në një lokacion, analizojmë lokacionin, i perceptojmë të gjitha dimenzionet ose shtresimet hapsirore të ati lokacioni, mos të harrojmë që ne gjithashtu e projektojmë veten në atë lokacion. Dhe ai lokacion është si një refleksion i personalitetit ton që është si rezultati i ati reflektimi. Kjo ndoshta mundet me ulime... Për me fuj për të shkën të fote e radhës, a reflekton hapsira në lirin e të mendumit, në mënyrën e të mendumit? Po se jo, ajo në kufizon të menduarin, ose të kundërten. Po ma kujton, kjo fotografi po e lidhi me ndikimin, me qenë se fillu, me ndikimin psikologjik të arkitekturës dhe të urbanizmit, po e lidhi për shembull me ndikimin në performans edhe në përqëndrim. Kur e posh këtë fotografi, po më kujtohet për shembull çka mundemi ne si arkitekt me shkaktu nëse një vend të punës nuk e dizajnoj mirë, ose një hapsir mesimore. Për shembull një vend i punës, i cili zyre, do më thënë një zyre, në të cilën ne nuk e kemi siguruar ndryqimin natyror ashtu si që kërkohet në bas të standardeve, ose ka nivel të madh të zhurmës, ose ka dizajn në të cilën ne nuk mundemi të lëvizim lirshëm, ose është vendi punës është i ngushtë, automatikisht ka me na që në stres edhe në lodhje. Edhe natyrisht kjo paraqitet përmes një performanse të ulët edhe nuk kemi përqendrim. Sa respektojmë ne, sa respektojmë në Kosovë, sa janë respektuar dhe respektojmë këtu çka po ju po i potencioni, do të thonë, hapësira, rregullimi, çasja, gjelbrimi, drita. E po tash kjo është një pyetje $1 milion që thonë. Ne kemi A mos kemi orë këtë gjendjen që dhujmë me thonë mali që shijet zdo ka lozë? A jo, jo, në fakt, na fatbarësisht jemi ta shtetë, kemi legislacionin tonë, kemi regulorët, pavarësisht që mungojnë disa, por kemi edhe libra dhe kemi standarde dhe kodet të cilat në munges të tyre mund t'i referohemi shteteve të ndryshme. Një, pse thash është një pyetje $1 milion, është sepse ne shumë shpesh diskutojmë mes kolegve edhe mes njerëzve të tjerë, dhe më thënë të zakonshëm, sepse këj mjedis, unë gjithmonë për shambull e marë shambull në për me e marë diplome në arkitektur, për shambull jenë disa informata bazë që i marë studenti, po nisna për shambull distanca në mes të ndërtesave. Distanca e studenti të këne e mësën që distanca në mes të ndërtesave duhet të jetë atil që të lejohet depërtimi i rezeve të djelit në kohën, për shamull në dimen është 21 djetori, data 21 djetori, ku këndi është, dhe më thënë, më i ngusht, është në 21 shkallë. Dhe më thënë, ne e marim atë ekstrem, në mënyrë që të sigurojmë rrezet e diellit deri te distanca për një objekt i një objekt tjetër në metra. Një lartësi e gjysmë e
lartësisë së ndërtesës. E tash kur dalim në terren shohim diçka tjetër. Edhe na gjithmonë bëjmë një lloj, po bëjmë një lloj pyetje pakës retorike se nëse si ka mund një arkitekt ose o them edhe shpesh investitor, sepse tek ne edhe investitorët planifikojnë, si ka mujt kur një student i joni nuk mundet me e marrë diplomën se është informat bazë, ose për shambull për nisemi prej hapsirave të banimi që janë qenësore. Për shambull, gjdo student kur del prej fakultetit ton, e din që, për shambull, orientimi i këthinave primare, dhe më thonë që është qëndrimi ditor, që janë dhomat e fjetjes, e kanë orientimin e caktuar. Dhoma fjetjes, për shambull, pse në lindje, sepse lidhet pikrish me dëpërtimin e rezeve. Rezet e djelit për post që ndikojnë në disponim, në atë krimin e energjisë pozitive, ato gjithashtu në aspektin tjetër në mbrojnë nda i zhvillimit të mikroorganizmave të ndryshën brenda në hapsirë. Deri sot, sa është respektu kjo në Kosovë? Po tash, përmes, e tash, sa është respektu, tash kjo është një tem tjetër. Tash ne kemi plane reguluse urbane. Se cili arkitekt, për se cilin arkitekt, ai plan në rregullues urban është një lloj baze ligjore, ose më lehtë e keni me kuptu, është një lloj menyje që ai e merr edhe i shikon se cilat janë ato kushte dhe kritere që duhet plotësu. E tash, këtu e kemi një temë shumë të ndjeshme, atë që unë them pse? Planifikim të dobët urban. Pse i dobët? A vjen menyje e dobët? A ne bëjmë menyje e dobët? Arkitekti e bën menyje e dobët? Jo, në fakt, disa plane rregulluese urbane, fatkeqësisht janë bërë nga jo profesionistë, sepse kemi pas edhe involvim të arkitektëve të ndryshëm. Duhet ta kemi parasysh që arkitektura dallon prej urbanizmit. Qartë. Pastaj, fatkeqësisht, e dim, nuk dua ta shti përmend cilat plane janë ato, por për shembull në Prishtinë ka plane kur janë bërë edhe prej inxhinierëve të infrastrukturës teknike. E tash, natyrisht, që kur bëhen prej jo profesionistëve, ato edhe krijojnë probleme. Se për shembull, lagjet të tëra në Prishtinë janë të zhvilluara prej planeve të cilat nuk i kanë plotësuar kërkesat themelore. Edhe kjo është si rezultat i asaj. Kjo është ne. Çfarë do të thonë për një njeri i cili po supozojmë për 30 vite ka pa një hapsirë të gjelbër vazhdimisht, qoftë prej kuzhinës, qoftë prej dhomës së gjumit, dhe për një moment ai për jetën e mbetur ka me pa një fasad qoftë ngjyrë kafe, qoftë ngjyrë krem, qoftë nganjëherë është çellon me çën edhe pink, pembe. Do të thotë trishtim edhe izolim në aspektin psikologjik. Përderisa lidhja me natyrën, ose që ne e quajmë biofilia, është shumë e rëndësishme, sepse lidhet pikrish me këtë redukimin e trishtimit dhe të izolimit të njeriut ndaj një ambienti ku jeton. Me pa ngjyra të ngrysura, natyrisht ngjyra të ngrysura ndikojnë në disponimin tonë. Ngjyrat e ngrohta, të hapura, ato automatikisht ndikojnë në e përmirësojnë të marrë. Ka zonë kërë qyteti Kosovës, Prishtina, duket shumë ngri. Po, sepse kemi munges të hapsirave të gjelbër ta. Shumë beton. Me gjosë dhe kje reflekton të na që shumica dërmuse jemi të mrollu. Po, pa tjetër, është të vërtetuar edhe në mjekësi. Mungesa e hapsirave të gjelbër ta. Kur flas për hapsira të gjelbërta, po flas për të gjitha kategoritë e hapsirave. Sepse nuk është hapsira e gjelbërt vetëm një park, sepse shumë shpesh unë ndëgjoj edhe kolegët e mi duke thënë ka mungesë të parqeve. Parku është një kategori. Unë po flas për një sistem. Duhet mu vendos dikun ku shfrytëzohet. Jo, ai po natyrisht ku shfrytëzohet. Po rrjeti i sistemit të gjelbërt ka një hierarki hapsirash të gjelbërta, duke filluar prej parku të qytetit, të parqet e lagjeve, hapsirat në mes të ndërtesave të banimit, të më thonë, ne kemi shumë komplekset të banimit
të cilat e kanë një hapsir pothuajse shumë formale, pa gjelbrim në të. Një prej problemeve kryesore tek ne është, për shembull, edhe blerësat, kur blejnë banesën, është ndoshta, unë i fajsoj në kuptimin sepse kur e blen një patundshmëri, është mirë edhe të konsultohesh me një profesionist. Plus është ai mentaliteti ynë, të cilën mendoj që duhet dal nga dal ta heqim prej mendjes, sepse ne jemi pakës, nuk mendojmë për te i pragut. Në më thonë, me rëndësi është ta blejmë atë njësi banesore, dhe çka ndodhë jashtë nuk na intereson. E tek mandej, kur i bëjmë disa vite, fillojmë dhe të mendojmë, o, po, una e kam blej banesën, këtu ka pas, për shambull, lojra për fëmi, ose ka pas park, e ato në fakt nuk egzistojnë heq. E tash, për me dalë të ajo pytja, aji për cilin planet reguluse, i për cilin, sepse në për planet reguluse, një prej kriterëve themelore, është raporti në mes të gjelbrimit edhe pejsazhit të fort, ne i thojmë pejsazhi but dhe pejsazhi fort, i bjen sa për që ndut me pas plakosje dhe sa për që ndut me pas gjelbrim. Dhe në atë gjelbrim... Që shkon kja po varjen? Jo, nuk variron. Është e përcaktuar në 30 deri në 70, do më thonë në të mirë të gjelbrimit, ose 40 deri në 60, gjithmonë në të mirë të gjelbrimit. Por, çka është anomalia tjetër, është se edhe në atë gjelbrim, edhe aty tash ekzistojnë parametra tjerë. Për shembull, në 250 metra katror të sipërfaqes gjelbruse, ti minimum duhesh me e mbjell një drum. Dhe më thonë, këto janë standardet të cilat... Nuk i kemi në drejt marak. Si kemi, e kreti lypim. E mandej, e përmende Prishtinën gri. Natyrisht që është gri, sepse tendenca është... Ta shumë ndoshta këtu nuk po du me qenë shumë ironike, po është edhe kjo ideja e ngritjes e ndërtimit sa më lartë, një farë megalomanie. Këtu tash vjen shprehje edhe nga një herë me them, delm pa ajo mistika maskuline, sepse tash kemi edhe një farë konkurence edhe në mes të investitorve, mirë po kemi konkurence edhe në mes të arkitektve, konkurencë, po mendoj në kuptimin e njohjes individuale, dominante, kush më të madhe, kush më të vogël, unë këta e kam qujt, e kam emru, na kemi arkitektur të erektuar. A ka, qëfa shkollë mujna me thonë se i përkasëm në si arkitektur, asë në rokë kërkon? Jo, në rokë, na kemi një program shumë të mirë, të cilën e përgatit. Për të i programit, realiteti? Po, kjo është problemi. Ajo është pytja, për deri sa një student i juni bjem prej provimit, nëse distancën në mes të ndërtesave nuk e bën si pas standardit, ose nuk e orienton dhomen në bas të varsish prej funksionit që ka ndaj orientimit kardinal, atëherë shtrohet pytja pse e kemi këtë në këtë mjedis. E tash këtu vjen kë faktori tjetër, që ne nga njëherë projektojmë për investitorin. Investitori e shën arkitekturën pare dhe e shën metër katëror. Me e bani krahësim, ta zëm, me qënë se e shohim më shpesh, Tiranën. Në mënë, Tirana është një vend ku strukturën urbanistike dhe infrastrukturore, ato hapsirat e gjana, rrugët, sheshet e gjana, janë të vendosura në kohën e Zogut dhe në kohën e italianve, po du të them, nëse e shenë Kosovë, para lufte, sistemi Jugoslavia tëshëm, disa lagje, disa projektime që dhe sot i vrejmë, ka pas një loj raporti arkitektur hapsir njeri. Sot, dhe më thonë, dominën, një ndërtim shumë brutal, dë rrugë shumë ngushta, edhe njëri të përviju në përmes tyne. A do të thëtë që ta shdolim me të infrastrukturët dhe të urbanizmi, a do të thëtë kjo që ne edhe kur, se kur para se me ndërtu e me ba, kemi një plato, ose kemi një tokë, të cilin, a do të thëtë që ne që ato pohuqim? Po, sepse është që kjo ideja e glabërimit, është vazhdimisht... Qka shikjo që se cili
mundohet me ndërtu sa më buzë rrugës, mundësisht edhe pak rrugë me hangër. Kjo është si rezultat i asaj që e ceka më herët, që nuk janë mirë të planifikuara vijat ndërtimore, ndaj vijës rregulluese. Të çaj e menyja, prapë është problem. Prapë, që kjo vijë ndërtimore lidhet pikrish me këtë distancën në mes të ndërtesave. Do më thonë, prapë po vijmë tek ajo që e thash më herët, tek sigurimi i elementeve bazë, ndriçimit natyror. Është edhe ajo ideja që e përmenda e gllabërimit. Nëse e kemi një parcel të caktuar, ideja është që 100% në ushfrytëzu parcela. Jo, sepse pra po them, janë kodet, janë norma dhe standardet të cilat e përcaktojnë se sa guxon të jetë shputa një ndërtese në një parcel të caktuar. E tash pse na kemi se kjo fotografi po e shoh është të marrën feza, po, të lagja matini. Tash këtu e kemi edhe një, se kretë kohën po ja lojmë fajen edhe planerit, edhe arkitektit, edhe investitorit. Kretë i kemi fajet. Mirë po, na duhet me e pas parasysh edhe një aspekt tjetër. Cilë? Mungesen e hapsirave, faktikisht pronave publike. Gjithë kë ndërtim është bërë mbi bazën ose mbi paternën e disa paternave private të cilat fatkeqësisht janë të vogla. Të na ju e dini, si rezultati ndarjes së familjes, vim tek një parcelizim shumë i vogël. Edhe është standard, bazë, që nuk mundesh me ndërtu banes, shumë banesore, 6 deri në 8 kate, si që është rasti këtu, në një parcel, për shamull, 3 ari ose 4 ari. Dhe më thonë, një parcel minimale për një ndërtim deri në 5 etaje është 12 ari. Mm-hmm. E tash, kjo këtu ka rezultu për shkak qësoj, tash, shteti, ose në këtë rasht, komuna, jo vetëm në Prishtinë, kjo është problem, do më thonë, në mbarë qytetet. Nuk ka mundësi me ja ble ati, ose deri tash nuk ka kriju ndë një politikë që për mes me embyll, ose me, mos me embyt një tërsit të caktuar urbane, me ja ofru mundësin që më ndërtu dika tjetër, sepse natyrisht nevojitën mjetët financiare. Ka shumë faktor, natyrisht na duhet me pas parasysh edhe vështirësit që i kemi jo vetëm në realizimin e një projekti, por edhe vështirësit për shembull në implementim. Ka shumë ndërtesa ose komplekse banesore të cilat ndryshe janë në letër, mirë po në teren i kemi ndryshe. Unë shumë shpesh e tregoj një ngjarje kur djali im ishte i vogël, edhe afër nesh fillon të ndërtimi një kompleksi, edhe kishin qitë billboarda, ndërtesa edhe një, si me thonë, 70% e aty në plakatave kishte gjelbrim, edhe vjen djali i vogël me të thotë, nan, po në bëke një park. Me thonë, ideja po. Asaj që diçka tjetër kemi në letër, ndërsa diçka tjetër realizohet. E pse është ky problem, po e lidhi prap me, po e qes faktikisht fajin duhet se cili prej nesh. Nëse në përgjësi, si me profesionalizëm, jo, me shumë gjama. Tash të si qytetar, sepse nëse na kemi ble një banes me gjelbrim, atëherë ti duhesh me u anku. Ku është ai gjelbrim që na ke servu në atë po. Dizajnin e bukun? Qka është shpia për një arkitekte? Kjo është shpia. Për mu është kjo shpia. Pse? Sepse ne jemi, ja kemi hup karakterin shtëpis. Ne jemi të bo, si temi, e dini këtë fjallin showroom të materialeve. Shpia tona kanë fillu shumë të bëhen kompleksen në kuptimin e në vend se t'i kushtojmë rëndësi funksionit edhe një dukje të qetë edhe të kryojmë një arkitektur humane, ne jemi duke bërë të kundërtën. Edhe po e lidhi me atë që e thash më herët, e përmenda qatë arkitekturën e konkurencës. Ne kemi fillu me kryu arkitekturë e cila në thotë, unë jam këtu, edhe të dokshme. Tash,
më pyte më herët për të bukurën dhe të shëmtuarën në arkitekturë. Një prej elementeve të cila e bën arkitekturën e bukur, është për mua janë detajet unike. Detajet unike në kuptimin që e bëjnë të interesante edhe e bëjnë të dallueshme shtëpinë. Por të ndalemi këtu, jo imponuese, jo dominante, por të dallueshme, domethënë që e bën fine. E kjo ka fillu të zbehet, sepse kemi një shkëputje të ndërtesës prej një realiteti material dhe mjeshtror. Edhe për mua, arkitektura jonë, po i marë, nuk po du me përgjësu, sepse kemi edhe arkitektur shumë të mirë, por shumica ka fillu të duket një arkitektur e cila ka njëherë duket edhe e zbrazët për sy, duket, si me thonë, jo i reale, e nga njëherë unë thëmë që përshkon edhe drejt desensualizimit të saj, në thonë se deerotizimit të ndërtesës. Nga njëre shtëpit sëd, ta kryu një përshtypje si kur ato jënë dë disa qendra, si lëj aeroporti, ku t'i shkëm pret, si sala hoteli, ku edhe t'i shpitanë dhe qashtu së në rënë rahat, se duke si kur ki me unis, kryhet diçka atyre. Apo që kjo është... A është kjo... A mund vjen kjo dhe si rezultat që na jemi njerës të dalun nga një luft, nga një regullim ku dhuna është... Se ju po e potencioni që e farqetësia, që e pacësuria, humonia, nuk dominën në për shtëpit ose në për ndërtimet që i bojmë ne, a mund tjetë kje dhe zxatimi qasoj traume? Ajo pa tjetër që ka lidhje, sepse kërje dalë prej luftës, për shambull, nëse analizojmë periudën prej momentit kër ka përfundu lufta dhe deri tash, unë për shambull për me esqaron do shta më letë me kur kam ndë njëherë bised me jo profesionist, unë e spjegoj kështu, e kemi atë periudën e parë, do më thonë periudën, unë e qy si periudën bjetese, sepse jemi dalë prej luftës, kemi pas shumë shtëpi kanë qenë të djegura, edhe ideja ka qenë me ndërtu ato shtëpi që me asiguru vetit strehimin. Mëndej, fillon, unë e thëmë periuda e djallëzimit, sepse na paka shumë e sigurojmë atë, edhe fillojmë këto tash këto glabërimet, nga njëherë edhe uzurpime, ndërtimet që do ndërtimet e shumë ta në lartësi e tjera tjera. E tash, në lidhje me ato që e pyte, po, ka lidhje me luftën, sepse në aspektin psikik, që kjo lloj ndërtimi ose mësymja e madhe në ndërtim, është edhe një farë indikatori i cili tregon që ti po don pakës një farë rikuperimi drejt një normaliteti. E kjo është një mënyrë e përfaqësimit të saj. Thuhet që muzika është arkitekturë e lëngshme edhe arkitektura është muzikë e ngurtë. Me lëshu si muzikë arkitekturën në Kosova, kështë pas e meni, a më në ngënë e kush? Një kolegi imi ka spjegu këta si muzikë talava. Po thëmë prapë, se më dukë që kjo biseda pakës shkoj ka aspektet negative, duat i cikit që kemi edhe arkitekturë të mirë. Edhe që ka është e mira që kemi edhe modele të cilat sot për shambull prezentohen jashtë, ose jenë modele të mira. Mundëri me i pa dhe në librat të cilat janë botuar së fundmi si një bashkëpunim në mes të arkitektëve të Shqipëris, Kosovës dhe të Macedonis, të cilat kanë tentuar që të përzgjedhin arkitekturën e mirë kombëtare. Po. Më thonë ka. Unë me qenë se vi edhe prej studios, më thonë Urban Plus, ku jemi tre pronarë që funksionojmë qysh 20 e sa vite, edhe ne kemi një mision
të cilën tentojmë ta përqojmë përmes projekteve tona, duke prezentuar një arkitektur të qëndrushme, por jo arkitektur të qëndrushme në kuptimin se kjo fjala qëndrushmëri ka fillu të bëhet shumë komerciale. Por, ma i qëndrushmë se kjo beton s'ka. Sidomos kur politikanët përdorin këtë fjallën qëndrushmëri në shumë konotacione, ka fillu ta humë, me të vërtet bëhet si shumë komerciale. Ne që vitet të tëra jemi duke, jemi të specializuar në ndërtesat e edukimit. Për shambull, po e përmendi para 15 viteve është ndërtuar, nëse nuk di nëse dini, shkolla e Gjelbërt në Kolovic. Shkolla e Gjelbërt dhe shkolla model, nëse s'gabaj. Po, shkolla e Gjelbërt. Tash qa mil batoni. Po, së pari, shkolla e Gjelbërt. Po flas para... Ju e një specializum në arkitektur të... Ndërtesave... Arsimore. Po, po. Bëjmë edhe arkitektur tjetër, po këtu jemi më shumë të specializuar dhe jemi edhe në urbanizm, sepse me urbanizm kemi fillu. Po të shkolla e Gjelbërt, për shambull, po me qëllim e ceka 14-15 vjetë, kur është realizu, ka qenë ndërtesa e parë, jo vetëm në region, do më thënë në Balkan, por përfshi edhe një pjesë të Italisë, si ndërtesa e parë e cila është ndërtuar në bazë të principeve të arkitekturës së qëndrushme. Do më thënë është një poligon i mësimit, jo thjesht mësimi, do më thënë nuk zhvillohet vetëm brenda mureve, po edhe jashtë saj. Ka qenë për shambull e nominuar në shortlistit në festivalin botënor të arkitekturës në Barcelonë. Pastaj, shkolla model është një me të vërtet model, ashtu si e ka emrin, sepse ka qenë shkolla e parë cila është realizuar bazuar në udhëzimet administrative të cilat i pat prodhuar Ministria Arsimit në atë kohë, si dhe përkën me politikat e atëhershme që henes tash janë duke aplikuar për mësimin tërditor. Si dhe është model, sepse është një ndërtesë e cila është dizajnuar duke e involvuar edhe shfrytëzuesin, do më thënë nxënësit dhe profesorët, që të kyçen në gjithë procesin e realizimit të dizajnit dhe të kemi një ndërtesë e cila i plotëson kriteret edhe nevojat të tyre dhe natyrisht për ta kriju një ndërtesë të këndshme. Krejtë në fond, jemi në fund të intervises, nuk kemi shumë kohë. Qysh a regulohet Kosova, a regulohet Prishtina, qytetet e Kosovës, a mund me u regulohet këto, prej nesh, a do të marrë do tjerë pas nesh me i regulu në kuptimin e asaj, me i ba qytete funksionale, si kur qysh janë qytetet të ndryshme perendimore, dhe më dhe. Po, natyrisht, gjithë mund ka zgjidhja. Edhe ideja është që problemi... A dimna me bose zgjidhje ka sa dush? Po qysh zdijim, dijim. Kemi arkitekt të mirë, kemi planer të mirë, vetëm nevojitet për krahje dhe natyrisht edhe për qafim të ideve. Që i bjen edhe guxim, ka që shumë? Po nuk të vynë atë shumë guxim, sepse nuk është që jemi duke e zbuluar, ose nuk është që jemi duke... menduar në të një ndryshim radikal, sepse ndryshimet radikale të këni për mendimin tim, prapë kjo është qëndrimi imi, sepse ka dikur që mendon një përmes një ndryshimi radikal me u arrit, por ne fatkeqësisht jemi, nuk jemi shumë të pasur, por njësë e përmenda për shumë nuk kemi as toka të komunës për me dash me i... Si jemi shumë pasur me bo ndryshime radikale. Për ndryshime radikale jo, por unë mendoj që ne kemi potencial dhe kemi mundësi me i përqafu disa qasje që lidhen me intervenimet mikrourbane. Dhe më thonë, intervenime të vogla, por që s'jelin ndryshimet të mdha. Edhe pikërish, me qenë se dhe përmende edhe librin, unë e përfasoj një qasje të tilë, të cilën e kam quajtur litopunktur urbane, që është një analogji me akupunkturën urbane, në të cilën besoj se pikërish me kësi loj intervenimesh mund të vim deri tek zgjidhja e shumë problemeve që gjendet në mjedisët tona. Ardita, faleminderit shumë që ishe në Prizma. Faleminderit. Faleminderit shumë.